Gala fillën nga politika, e gjithë kjo që ka plasja ditë të djelen si një sulm në mënyrë eksplicite terroriste dhe kundër shtetit Kosovës. Po, shqeni, sulme nga individ, nga banda kriminale, nga krimi organizuar ndaj institucionet Kosovës ka pas gjithmonë. Dhe këto surme janë identifikuar bukur shumë në kohët e fundit. Ne kemi pas ato blokadat e rrugëve që veç kemi diskutuar në situata ndryshme. Kemi pas edhe alarmem qoftë ne si deputet të opozitës, qoftë si deputet pozitës. Në përstudia televizive kemi thënë që popli i Komitetit Serb është duke armatosur nga shteti i Serbisë. Dhe kjo ka qenë mëse evidente. Ne kemi pa në ato blokadat që për disa javë kanë qenë blokuar rrugët kryesore, që kanë qëndruar edhe njerëz të armatosur. Domthonë këto kanë qenë evidente, ne kemi pa në studia televizive dhe në për filmime të ndryshme. Dhe nuk janë trasëshme. Mirë po, që dy vite, presidenti Vučić në mënyrë të hapur, i ka përkra këto zhvillimet që kanë ndodhur në veri. A i ka përkra dhe me hetë, po ka qenë zoj heshtë, të dhoni i kanë përkrarë në mënyrë të mshehur. Tani, ajo është njeri u kryesor, i cili është duke nëzitur dhunën në veri. Vučić. Dhe këto, Vučić, s'ka diskutim, ju i keni po gjitha, aj për shdo 2-3 ditë del në konferencë për media, dhe se cilin në konferencë për media, adresime ka Kosovën, dhe adresime ka regjimin terrorist të Prishtinës, si që thot ajo, të Kosovës, dhe gjithmonë gjenë arsyetime të ndryshme për ekstremistët, banditët, gjitha atyre që janë atje. Dhe vetë faktin që, saherë që presidenti i Serbisë mbon takimet me përfaqësuesit e Kosovës në Serbi, ju e keni pa Milana Dojčićin gjithmonë atje në lozhë ulë. Në kryet vend? Në kryet, gjithmonë. Dhe me vetë faktin që ai është nën kryetar një partije, e cila është kriju me një farë mënyre me ndimin e Serbisë, tregon që shteti i Serbisë është thellë i zhytur në këtë aksion këto. Tani kjo ka patur kësi fuqi çdo herë Radojčići edhe ju kur keni qenë drejtori i policisë sepse ju keni patur informatat pas të diskutimit. A ka qenë ai zotëria që vendos gjithçka në veri të vendit, a ka qenë ai i cili ka kontrolluar gjithçka në platformë dhe ka marrë pushtetin e botës të krimit? Pasi Zvonkom Veselinovic është zhvendosur në Serbi dhe atje ai bën biznes ka Novi Sadi atje dhe ai ka lënë si pasues të veprimeve të kriminale Milan Radojčićin këtë terroristin e famshëm tash. Realisht incidente me armë kemi pas shumë në veri. Incidenti i fundit që ka qenë pak më serios para këtij, ka qenë incidenti kur është tentuar të arrestohet Milan Radojčić në vitin, sa më sigurt 2018 ose 2019, dhe ka pasur po ashtu një luftë të tillë tek shtëpia e tyre. Mirë, po fatkeqësisht nuk është arritur që të arrestohet. Ka qenë po ashtu herët në mëngjes në orën 6, ka pas foti mirësh që në anën e policisë kosovare fitit nuk ka pas lënduar, mirë po ka pas një përleshje bukur të madhe. Nuk i është dhënë një lloj mediatikisht nuk ka qenë ndoshta e paraqitur si duhet, për shkak edhe të konfidencialitetit që kemi pas atëherë. Për shkak se kemi tentuar me çdo kusht të arrestojmë, mirë, po kjo është një dimension i ri. Si lloj incidenti nuk ka pasur kurrë në Kosovën e pas luftës. Ka pas incidente serioze me pajisje eksplozive edhe në Prishtinë edhe Kamos, që kanë qenë të involvuar njerëz të ndryshëm, ai serbë që e arrestuam, me patë kemi pas informant inteligjente më herët dhe patë arrestuar në kohë që ka ndodhur tu te komuna e re, nëse kujtohet para disa viteve, që ka qenë po ashtu rrezikshme. Mirë po, kjo është një dimension ke tjetër, edhe për nga numri, edhe për ka lokacioni, edhe për ka armët, edhe për ka mbështetja që po janë mirë të hapur Serbisë, ajo po e në heronjë. Realisht. Dhe Vučić i tha madje flamurin e gjysmë më shtizë ka vendosur për të nderuar gjithë terrenit, përfshirë këtu edhe policin. Ajo është ajo fat një lloj ajo paftësia e tij, sa ajo thotë kanë kushtetutën e Serbisë. Mirë, po ai me mujt çka ka policë të Kosovës, as shqiptarët e Kosovës i kish pun, sikurse arrestirin atë që ka ndodhur. Sa i përket Vučićit, çdo shqiptar është terrorist, çdo shqiptar do të vdekur. Aty s'ka diskutim. Ju e keni pa ato deklarata e famshme të tij 100 vjet për njëo, që ka qenë edhe për Bosnë edhe për Kosovë. Pra ai është i njëjti njeri, po e ka një petk më të mirë tesh sepse më qenë se është president, ndërsa për kaqëndrimet besoj që është i njëjti që ka qenë gjithmonë. Shala. Nuk e di ku po filloj, po tentoj unë me fillu dika. Besoj është një mbledhje ku vendi sot është një